Titaniku ka qenë anije që dallonte nga anijet e tjera që transportonte qytetarë në mbam botës, konsiderohej si më e madhja në botë aso kohë. Gjatë udhëtimit të parë, Titaniku ishte përplasur me një iceberg gigant gjatë shtunës së 14 prillit të 1912-s, rreth orës 23:40 minuta. Ajo është zhytur plotësisht pas 2 ore 40 minuta rreth orës 2:20 të mëngjesit. Në këtë tragjedi kanë humbur jetën mbi 1517 persona që konsiderohet si katastrofa më e madhe anijeve të zhytura. Anija Titanic posedonte teknologjinë më të avancuar që përdorej aso kohe. Mendoj se ishte e pashkatërrueshme dhe për këtë ka shokuar botën. Rreth 340 trupa të pajet janë gjetur mbi ujë, të ngrirë dhe të veshur me jelek shpëtimi. Megjithatë, ende nuk dihet se çfarë ka ndodhur me trupat e tjerë. Edhe vetë regjizori i filmit Titanic, James Cameron, është hutuar nga kjo pyetje. Jam zhytur mbi 33 herë thellë në ujë ku kanë mbetur copsat e anijes, por asnjëherë nuk kam arritur të shoh as edhe një trup të pajet, ka deklaruar ai. Por ekzistojnë 3 teori që mund t'i japin përgjigje kësaj pyetje. Kur pjesët më të mëdha të anijes u gjendën në vitin 1985, 70 vite pas zhytjes së saj, një grup shkencëtarësh konsiderojnë se krijesa të ndryshmet në det, koha dhe uji i mjelmët e kanë bërë të vetën dhe se trupat janë dekompozuar me kalimin e viteve. Një grup tjetër i eksperteve besojnë se në natën ku është zhytur Titaniku, një uragan i fortë që krijoi val të mëdha bëri që trupat të zhvendosen mijëra kilometra larg vendit ku Titaniku është zhytur. Cameron gjithashtu tha se kishte gjetur rroba, këpucët, por asnjëherë reshtra të njerëzve. Të gjitha këto fakte i bën ekspertët të besojnë trupat me kalimin e viteve janë dekompozuar në copëza të vogla që janë mbuluar nga rëra dhe nuk mund të shihen me syrin e njerëzit. Për më shumë video, bëni subscribe dhe shtypni butonin e zilës për të rejat më të fundit.